Kunati ma humbi vajzerin për herë të parë. Përshëndetje, desha me nda historin time me ju. Isha në shkollë të mesme, kur u njoftova me një djalë. Pas shumë insistimeve të ti e pranova dhe u bënëm të dashur. A jeton të jashtë Kosovës. Shpesh vinte në pushime dhe gjithçka shkoi mirë derisa vëllau i ti u dashurua në mu. Unë kur as nuk kam folë me atë njeri, se le mo tjetër shka. E ai rinte të i thanë vëllau të vetë gjithë shka për mu. Jo vesh ai, po krejtë rrethin e ka pas të poshtër. A mo nejse, unë si kam ditë këtë sende. Një ditë erdi dashuri për jashtit, edhe erdh më takoj në shkollë. Normal, si gjithë, na iti një javë dhe shkoj prapë. Kur erdi pas dy muajve për një vjetorin ton edhe dole ma dit, unë ja fala veten. Ja fala, senin ma me vlerë për një femër, duke me ndu që kemi me kanë bashk të njetën. Unë nuk ja la fajin ati, sepse kemi ba atë punën në shtrat me sjef dhe me sjefin e të dyve. Nuk ma boni me zorat punë, ama në atë moment ka thonë ku ku për mu se shka bona. Edhe unë i thash se qka loqk, masi asu nuk unë isha shumë kes. Ma boni që ka mendu që ti i ke kry këto sene me vlat temin. E unë vetëm kam desht me të përdor edhe me të lanë. Ama po e shoh që ai pas ka rejt. Edhe aty e kuptova krejt kush dhe qka i ka fol për mu. Kunati kishte najtu i thonë, dashëri tem, që unë ja kam hup vajzerin, dashërës tane. Për atë pun i dashëri ma nuk më ka dasht, edhe ka desh me më përdor. Edhe masi e kena bo atë punen, aja të here ka kuptu si vëllai u ti vetëm ka rejt. Nuk shkoj shumë kohë e mora vesh, që i dashërim kish pas të rathu me një femën, edhe ajo kishtë mbetë shtatë zanë me ta. Ky boj ke besh që se dënë. Donë të me mfeju mu, po unë nuk dojë shatani që me aprish një familje, edhe me meta i fmije tim për fajin tem. Edhe okej, u kryu ajo punë dhe aj u martu ma qiken, u bo babë dhe prap vinte të shkolla edhe dojke me dalë me mu. Po unë nuk pranova në asnjë mënyrë. Pas tre vjetëve e njoftova një djalë dhe ja kallëzova historin time, edhe ajmë pranoj që ashtu qysh isha. U fejum dhe u martum dhe sot jam shumë e lumtur me ta. Jena shumë të dashuru me njani tjetrin dhe presim me u bo prind. Ama një gja shumë e çuditshme është kam ndodhë kove të fundit. Ishi i dashër jem, hala më shkruan edhe thot që s'ka mujt me m'haru, lybë vetëm me fol me mu. Unë s'du ma s'pari nuk du me jahu vlerën vetës, që prap me qu vedin posht e me dal me te. As nuk du me qit posht burin, që mboni ka qëtë lumtur, edhe më tregoj se qka është dashnia vërtet. Keq ka po du me thonë është që nëse e bon një gabim, s'do me thonë që me një herë je femër e rrugve. Gjithherë duhet me rujt vetën, as një femen nuk ja nis një lidhje s'tu menu me unda, e as ma pak s'ju dërzohet një mashkulli veç për një natë. Ato femre mund është mi ble me pare, ju kisha lut krejt femneve, letë ndodhë qka të ndodhë as një herë mos shkoni me një djalë për i natë të frajerit. Ruaj e një moralin se gjithë mund del dikosht që ka me dasht që ashtu që shje, mi afton qatë person mos me të rathu dhe të kalumen s'mund është me ndreqë. Dërsa të ardhmen po. Nëse mendoni që kam bo mirë, që se kam të rathu burin, bëj një video në like. Të gjitha ta që janë kunder të rathis, edhe me vlerësojnë sa do pak, që nuk e kam të rathu burin asnjëherë, leta bëj një video në like, sepse dua që të shoh emrat, se kush me përshkra dhe kush me mbështet. Kur ma morin derin me tha, kuku se qka të bona, ka menu që ti i ke kry këto sene me vlaun tem. Aty e kuptova se qfar kishtë ndodhur. Përshëndetje, desha me nda historin time me ju. Isha në shkollë të mesme kur u njoftova me një djalë. Pas shumë insistimeve të ti,
pranova dhe u bënim të dashur. A jeton të jashtë Kosovës, por shpesh vinte në pushime dhe gjithçka shkoj shumë mirë. Derisa vellau i tij, i cili jeton të në Kosovë, u dashuru në mu. Unë kur asë kam folë ma të njëri, se le mo me pas bo diçka tjetër. E aj rinte duke i thonë vllaut vetë, pra të dashurit tem gjithë shka të keqe për mu. Jo veç aj, për krejt rrethin e ka pas të poshtër. A më nejse, unë si kam ditë këtë sende. Një ditë erdi i dashuri prej jashtit, edhe erdim takoj në shkollë. Normal si gjithë, nëjti një javë, shkoj prep, erdhën pas dy mujve për një vjetorin ton, edhe dolem atë ditë dhe shkum në një hotel. Unë ja fala vetën dhe ja fala sendin më me vlerë për një femër. Ja fala vajzerin duke me ndu që kemi me konë bashkë këta njetën. Nuk ja la fajin e ti, sepse atë punën e bëm me qeftë e dyve dhe nuk ma boni me zërë. Në atë moment ka thonë kuku për mu se qka bona. Edhe unë i thash se qka bone që mu që dit ka shumë. Ma boni që kam mënu që ti i ke kry këto sene me vlaun tem. E unë veç kam dasht me të përdor edhe me të lan. A ma po e shë që aj pas ka rej, gjithë shka që pas ka fol. Edhe unë aty e kuptova krej se kush qka ka fol për mu. Nuk shkoj shumë ko dhe mora vesh që i dashri me kishte trathu me një femen dhe ajo kishte mbesh shtatë zanë me ta. I dashri bon të be që nuk e dënë dhe se donë të mu me më feju. Por unë nuk dojsha, sepse nuk dojsha me prish një familje e me metaj fmi, jetim, pa babë e nanë për fajin tem. Edhe okej, u kryo ajo punë dhe aj u mërtu me atë qiken. U bo babë, por prav vinte të shkolla dhe donë të me dalë me mu. Po nuk pranojnë në asë mënyrë. Mas tre vjetëve unë joftova me një djalë. Ja kalzova historinë tem, edhe im pranoj që ashtu që ish isha. U fejum, u martum, dhe sot jem shumë e lumtur me ta. Jena shumë të dashurum me njani tjetrin, dhe tani presim me u bo prind. Ish frajeri halam shkruun edhe më thot që nuk kam ujtë me mharu, lyp veç me fol me mu. Unë asë një herë nuk i kthej përgjigje, dhe gjithë mund ndroj numrin sa herë që aje gjenë, se unë zdu mas pari me hu vlerën vetës, e asë nuk du me esit burin të mposhtë, i cilin boni ka ishtë lumëtur, edhe më kalëzoj se qëfar është dashuria e vërtet. Krej që ka po du me thonë, është që nese e ban një gabim, zdo me thonë që me një herë, je femër e keqe, apo femër e rrugve, apo femër që shitej me pare, sepse gjithmonë duhet me rujtë vetën. Asni femën nuk ja nisë një lidhjes, tu me ndu me unda. E aqma pak, kur nuk i dorzohet një mashkulli, veç për një natë, nëse ajo nuk ka shpres, që ko me e pas për gjithmonë. Ato femën e tjera, thjesht veç mundesh mi ble me pare. Por ju kisha lutë krejt femnëve, let të ndodhë shka të ndodhë, asë një herë mos shkoni me një djalë, për i nati, të burrit, shto që ruajni moralin si gjithmonë del dikosh që ka me dashtë, që ashtë që shje. Mjafton që atë person mos me trathu, sepse ajta ndrejst e ardhmen. Nëse me ndoni që kam bo mirë që nuk e kam trathu burin, bëj një video në like. Të gjitha ta, që janë kunder trathis, leta bëj një video në like. Dersa nëse jeni të radhëtar, bëjni dhe komentar.